Në 2004 nuk fliste njëri për Sali Berishën. Të gjithë ishim duke sharë Fatos Nanën. Në 2012 nuk fliste njëri për Edi Ramën. Të gjithë ishim duke sharë Sali Berishën gjithë. Jo, ma, jo, nuk është të vërtet. Jo, ta them unë. Jo, ma, për kundazi. Shiko se tjeke paka brënda më beso mua. Jo, ma, jo, nga brënda së ne jemi sot në 2020-ën. Dhe në vitin e 7 të opozitës, ne jemi duke u marrë me opozitën. Dhe kjo është e tmerrshme. Po se ka humbur shpresën e normale, do të kesh shpresën e marr me problemin e opozitës, jo se shpresë opozita, nuk do të kesh marr me opozitën, në 2012 nuk kesh pozitive. Fjalë njerëj për Edi Ramën, e kishim gjithë Saliu dhe gjithë fajin e ka Saliu, ndonte kjo e ka Saliu, dhe vërtet më ishim bërë gjithë grumbull. Saliu. Sot ne po merrem me opozitën. Edi Ramën është në rregull. Ore, fal. Ore, Edi Ramën është 100 herë më keq se Saliu. Shqiptarët kanë vendosur. Po fakti që shqiptarët kanë vendosur vizën se na merren me opozitën. Se habiten se si është akoma Edi Ramën ministri.